tregun më tolerant. Më thanë, qofë se ti e ke vendosë. Ne të për ne nuk ka asë një problem. Dhe biles, unë kam qenë akoma në dajtë, kur Manjola ka arë në shpinë timi. Një javë, pare se unë, dhe më thënë, të maroj atë periudhë, pare për gëditore, për fillimin e kampionatit. Manjola... Dhe pasaj që atëre nuk jemi ndarë. Në fakt, me që jemi këtu të kjo pjesa, dhe shatë thosha diçka se nuk kam pasur asë një rast t'i falenderoj nga zemra prindrit e Nevilit, që asë njëherë për asë një moment nuk kanë pasur asë një kundërshtim, asë njëherë, po më kanë mirëpritur në shpinë tyre, bilon nga që kisha ikur nga shpia ime pa roba, pa gjose, sa shumë ndonim, 18 vjeqarë, nuk e di. Ishte pa besushme. E pa besushme, kam një për... vajzë që duket e urt, e thjesht, ka ikur nga shpia në moshën 18 vjeqë. Po, kam veshur për jaftë të tëra robat e motrës Nevilit, sepse... Ua. Edhe... Si vazhdoj, pastaj...